Në pak orë kemi mbledhur me qindra firma të qytetarëve shqiptarë që duan të jenë në mbrojtje të drejtësisë dhe në mbrojtje të luftës kundër korrupsionit, që i duan të korruptuarit para drejtësisë. Ky është vetëm fillimi, të njëjtin gjë do bëjmë në të gjithë Tiranën dhe në të gjithë Shqipërinë. Do ketë me dhjetra mbështetës dhe anëtarë të Partisë Mundësia, të cilët do përfshihen në këtë fushatë për të mbledhur sa më shumë firma. Qëllimi ynë është të kalojmë mbi 100.000 firma të qytetarëve shqiptarë në mbrojtje të drejtësisë. Ju bëj thirrje të shkoni dhe të firmosni deklaratën në mbështetje të drejtësisë dhe luftës kundër korrupsionit, por të bëheni edhe mbështetës të kësaj fushate nëse dëshironi, na shkruani, na kontaktoni dhe do jemi shumë të lumtur që të përfshiheni në këtë fushatë. Është shumë e rëndësishme të mbajmë anën e drejtësisë, të mbajmë anën e luftës kundër korrupsionit, kundër të korruptuarve, kundër.